Pra, në momente të ndryshme, duke bërë këtë situash... Fal, jo probleme, se po të ndërrujnë për e dytë dhe të kërkojnë ndjesë. Ka edhur në gjyqë. Ka fituar 3 gjyqe... Po, di... Këto po them? Më lërë të ti baroj, se di shumë mirë. Di shumë mirë. Di shumë mirë. Po, desha të thoja një gjë tjetër. Desha të thoja një gjë tjetër. Si që ka edhur në gjyqë, shtetin shqiptar, ka edhur në gjyqë këto 2 gjyqanë. Shumë e rëndësishme. Duhet ta dini shqiptar. Është shumë e rëndësishme kjo që po them tani. Pra, nuk e di me Enelin se çfarë ka ndodhur. Zotria tha që i ka paguar 150 milion euro diçka e tillë. Jo Enelin, thash që Deutsche Bank. Okay, Enelin nuk i ka dhënë një kokër legu. Me Enelin, vendimi i shembullit e Enelin. Vendimi i fundit. Jo, do ta shikoj. Jo, nuk mund të ndjekësh këtë shembull në Enelin. Po, sepse ti flet për luftë, nuk ka luftë. Jo, më zotri se ti. Ti ke goditur një media. Ti ke goditur një media. Nuk e goditur as media. Lëri një media. Nuk ka mbrojtje për çfarë ke ndërcentrali. Nuk është thjesht Nuk është thjesht Europa të bësh një mjet për të ndërtuar 97 vota të bësh dhe kam vi 26 vjet që s'është bërë ta mbarojë me ndërtuar se shumë e rëndësishme, është shumë e rëndësishme. Pra, nisë për ndërtuarin e Deutsche Bank, gjyq gjithë partnerët që siguron Deutsche Bank. Dhe pastaj kërkon para nga Deutsche Bank. Dhe kishte përpaguar, kishte përpaguar nga gjykata ndërkombëtare rreth 400 milion euro. Dollar. Dhe çfarë në atë kohë ishte dollar? Dhe çfarë bëri? Dhe çfarë bëri? 400 milion euro që ishin në dollar ishin më shumë. E fitoi gjyqin në 99 në kursisht e euro fare. Në 1 janar të 2001 ka filluar. Dhe jo për të qenë në... dhe çfarë ndodhi? Deutsche Bank në këtë moment i tha këtij njeriu të bën një marrëveshje si thua me njëri tjetrin për të paguar më pak dhe kjo pagesë të bëhej kesh. Dhe paguan gjithsej rreth 130 ca milion euro. 159 milion sipas medias italiane. Në total 159 me gjithë një pagesë tjetër që ishte si thua ato çfarë i pagoi fillimisht Deutsche Bank si investime për hidrocentralin. Pra, shpëtoi një shumë të madhe. Shpëtoi 250 apo jo. Pse se bëm ne këtë gjë? Pikërisht për asaj që unë them, pse se bëm ne këtë gjë? Pse shkuam ne si kokë dera Ballkanas deri? Ta them unë meqense ngriti si pyetje zotria, nëse ndejon? Nëse e di, pse se bëm këtë gjë? Po pra, se shpëtoi se ja vjedhim ne. Ti lëm në dhafet me luftra edhe me diversante edhe me partizanë bandit. Të flasim konkretisht për qytetarin, për të mirë